Jemi ende tek diskutimet në kampin opozitar, do dalim me një kandidat, pa një kandidat, aleatët më të vegjel që ankohen se asë nuk po diskuton njeri me ta, po kështu zoti Meta dje tha që duhet një kandidat, besoj që, tjetër, do, besoj që drejt kësaj do shkohet. Me, do hapin primaret. Shko, po kjo çështja primareve me PD-n është një, nuk e di, unë të paktën nuk e besoj. Do më thënë, është një demagogji. Se, është një demagogji sepse nuk ndodhi. Jo, patjetër, do ishte shumë mirë që ndodhte kështu. Do të thonë, biles unë mendoj që është subjektive edhe të bëhen primare brenda partisë. Do ishte më mirë që primaret ishin përtej partisë. Pra, një kandidat i cili do merrte më shumë pëlqime paraprake përtej partisë, do ishte një kandidat më i fortë. Pra, nëse PD-ja realisht e do, e dëshiron, e pranon brenda vetvete primare, të bënte një hapje të primarëve dhe të shkonin në qytetarët lirë, fjala vjen të vendosnin për Esmeraldën, për X-in ose për Y-in që dëshirojnë. Kjo do ishte shumë afër realitetit dhe një kandidaturë shumë e fortë se sa zgjedhja e vetë demokratëve, të cilët me thënë të drejtën më shumë i besojnë urdhrit edhe shijes kryetarit se sa një vendimarrje reale dhe produktive për zgjedhjet. Dhe ky është një gabim të cilin ata nuk po e kuptojnë. Dhe mendoj që nuk e kanë kuptuar edhe pas 11 dhjetorit. Pra, 11 dhjetori ishte i thënë ndryshe dhe u bën ndryshe. U promovua ndryshe për shumë ndryshime, po nuk ndodhi asnjë ndryshim. Erdhën gjithë njerëzit e besuar të Berishës dhe nuk kishte rrymë ndryshe, nuk kishte fytyra të reja, ishin po të njëjtët njerëz besuarit dhe kjo krijoi një zhgënjim në pritshmëri që kishim për rikthimin e Berishës. Natyrisht largimi i Bashës ishte i shumë pritur, sepse futi në amorfitet Partinë Demokratike, ose në një lloj, si them, politike, teorike, të thatë, të pa prekshme, të pa ndjeshme, të pa, si më thënë, jo elastike. Kështu që Berisha u prit me ndryshimin që duhet vinte dhe që nuk erdhi, ishte thjesht një gënjeshtër e lezetshme politike për t'i marrë Bashës partinë.